Unioni i Inxhinierëve Shqiptar zhvilloi këtë të hënë një takim me anëtarët në vend për të kundërshtuar projekt ligji në Partisë Socialiste që synon ndryshime në funksionimin e profesionit të inxhinierit. Ne jemi mbledhur për të demonstruar edhe një herë që inxhinierët janë kundër projekt ligjit të urdhrit të inxhinierit dhe urdhrit të inxhinierit hidroteknik për arsyeën e thjeshtë se janë projekt ligje me një qëllim të caktuar, jo të rregullojnë profesionin e inxhinierit, por të shkatërojnë profesionin e inxhinierit. Drejtoresha ekzekutive e Unionit, Dëshira Mena, shtoi se një element tjetër i rëndësishëm që tregon rregullimin e këtij profesioni është licenca. Për të punuar, kemi të nevojshme të marrim një licencë, një licencë të cilën e marrim nga Ministria e Linjës, Ministria e Infrastrukturës. Pra, një profesion i licencuar nuk është një profesion i pa rregulluar, pra është një profesion i rregulluar. Në praninë e inxhinierëve, Mena paraqiti kërkesat e tyre ndaj qeverisë, ndërsa u shprehën të hapur për sugjerime. Ajo që ne kërkojmë është inxhinieria të rri siç është në aspektin e menaxhimit të licencimit dhe problematika që sistemi ynë ka, për cilat asne nuk kemi të kënaqur dhe e dim shumë mirë që ka shumë problematika, mlidhemi prapë, i diskutojmë bashkë, ndërhyjmë në sistem, bëjmë propozimet e duhura.